sapo erda në qendër të qytetit dhe shoh këtë mrekullinë këtu që duket kilometra larg. Është Dys Advent Express. Vendi ku brenda ka dhuratat tona. Kështu që na ndiqni në ditët e vazhdim, do të hapim të gjitha dhuratat që ka përgatitur për këtë ditë Dys Advent Kalendar. Një ambient fantastik. Sapo erda në qendër të qytetit dhe shoh këtë mrekullinë këtu që duket kilometra larg. Është Dys Advent Express. Vendi ku brenda ka dhuratat tona. Kështu që na ndiqni në ditët e vazhdim, do të hapim të gjitha dhuratat që ka përgatitur për këtë ditë Dys Advent Kalendar. Një ambient fantastik.